Drejtën për mua tani emocionalisht është gati e njëjta gjë, sepse me të vërtet po e përjetoj këtë ndeshje shumë emocionalisht, se është një ndeshje shumë e vështirë dhe e bukur për ta luajtur dhe me zor po pres që të jenë në fushë nesër. Masat e sigurisë, çfarë ideje të japin deri tani? Edhe pse ke 2-3 orë që jeni këtu. Po, këtë masën e sigurisë kanë qenë dhe herën e kalume. Besoj që është një gjë që e kanë për sigurinë e tyre, po mund të na japin një karikim ne lojtarëve ose ne gjithëve si kombëtare që kemi ardhur në Serbi, që me që jena kështu të mbrojtun, duhet karikona një çik më shumë për ndeshjen nesër. Ylli Aga, Digitalb. Elsi, ndeshja 93 kundër Serbisë dhe praktikisht një finale për një bilet mundshme në botëror. Je i ndikuar nga këto faktorë apo vetëm tek fusha e lojës? Faleminderit. Jo, të them drejtën, është një kënaqësi dhe një nder të arrij rekordin e Lorik Canës nëse do arrij, po unë mendoj gjithmonë për ndeshjen, për kombëtaren, nuk është se është një objektiv që mund të ndryshojnë objektivin që kemi ne si kombëtar ose mu si lojtar. Kështu që besoj që veç jam për skuadrën dhe pastaj do shohim gjëra të tjera mbrapa. Elsi, përshëndetje, Elvis Ergja, Digitalb. Keni dhënë ndonjë këshill lojtarëve, sidomos atyre më të rinj në moshë, për këtë ndeshje, duke patur parasysh dhe ngarkesën emocionale që ka? Po, të them drejtën, është shumë e thjeshtë, se sot sa erdhëm këtu, nga sa u nisëm nga hoteli që ishim Tiranë, deri tani besoj që gjithë lojtarët e kanë pa vetë dhe e kanë përjetuar emocionalisht çdo gjë që kemi bërë deri tani dhe besoj që do jetë një gjë pozitive për ne dhe për lojtarët, sepse e kanë kuptuar se si është kjo ndeshje nesër. Endi? Elsi, Edi Tufa, Top Channel. Para 2 muajsh ne patëm ndjesinë sikur e humbëm një ndeshje që mund t'i merrnim tre pikët. Sot si e sheh këtë prag ndeshje, mendon që i kemi shanset po ashtu që ta fitojmë atë ndeshje? Këtë ndeshje? Po, normal që ndeshja e kalume, besoj që fitorja ishte për ne, sepse ne luajtëm mirë dhe të them drejtën tu do i kemi ardhur me njëjtën gjë, sepse një ndeshje është ndeshje futbollit që nuk i dihet se si mund të shkojnë, si ishte edhe ajo Shqipëri që gjithë po thoshin që mund të ishte shumë e vështirë ose shumë ekstrem e kështu, po futbolli është futboll, mund të kesh raste ti, mund të shënosh, mund të fitosh ndeshjen ose mund ta humbasësh. Po thjesht dëshiroj që të gjithë të japin 100% fushë dhe pastaj sido që të shkojnë do jetë një gjë tjetër si do shohim mbas ndeshjes. Sulçe? Altin Sulçe, A2 CNN. Si e mendoni, Elsi, me që jemi të përqindje, ta të 100%, sa përqind ka ekipi ynë që të marrë një rezultat për fitore, barazim, humbje? Ne kena ardhur për fitore, nuk kena ardhur për barazim as për humbje, kështu që si thash përpara, ne duhet jemi koncentruar te as 100% ndoshta nuk dalin, duhet jena 120%, sepse me të vërtetë është një ndeshje delikate dhe e fortë që mund të jetë një finale për ne dhe si për ata, kështu që duhet ta dimë që edhe nga ana tjetër janë në njëjtin pozicion si jemi edhe ne.